lodha. Po jo mos na bësh, do na bësh gjithë me vjell. I ngarkoni në karrocë. Hidhni te plehrat, pastaj e shtroni përsëri tokën me pak kashtë të freskët që të rrinë në kashtë dhite dhe delet gjithë kohës. Pastaj aty hidhni kashtën e mirë, dhe dallon që është ngjyrë ndryshe, është një jeshile. A pse qesha? Sa gallat. Kashta që shtrohet është kafe, ajo që hahet është pak më jeshile. Okej, se kam shumë okej, okej. Okej. Bano. Ku pushimi dhe do ta tregoj unë më fal, fal, ke një fal. Jo. Dhe e mbushni atë, do hiqni atë. Kecin e vogël andej dhe do e mbushni me ushqim dhe këtej dhe andej. Dhe do e mbushni, do kujdeseni që jetë uji gjithmonë plot dhe këtej dhe andej. Dhe te lopa, mbasi e pastroni dhe e milni, do e mbushni plot atë me ushqim. Ka një vend që ushqim dhe ka një tjetër për me ujë. Ja ku e marrim atë ushqim? Ja, te këto. Do ja ushqim. Bardh. Okej. Jemi për dele, vetëm Tashi, Të dy kush bën pulat, ka detyrë të gomarin. Elinera, Elinora më fal. Si do, atë ku do më Jo, te nuk na te po kecat pëlqen, apo ke pra. ke qingjet? Ke dele. Ja, sa i pëlqeu gomari. Jo, nuk e pranoj. Jo, s'e Jo, jo, pranoj. pranon shketi. Unë me Limin Jo, s'e them, po pranoj. mendoshim, unë e ky bëjmë Ti me Limin njërin keni nga këto, bashkë. ti bëj Jo, njërin vetëm. e, jemi tre, a jemi Ti- ti tre flet në emrin grup. e Njërin vetëm ti si Jo, ti e bën. jemi Limin, tre flet në emrin tënd? grup dhe kush A zgjedh. flet emrin tënd apo jo? Kaq Po flet në emër të grupit tani. Jo, nuk ka grup. Se Po, jemi ndoshta ne tre. ndrojnë tani Na dëgjoj. Është fakt. Kush bën atë, do bëjë dhe gomarin. Dhe Po që gomari. të bëjmë gomarin, ne? Gomari thjesht e merr, e lidh aty te një nga ato hekurat e gardhit, i mbush i kokë me ujë, i çon dhe i cop kashtë dhe e Ai lë. mos e gjynof. Kaq. Ai ç'a bën. Kaq i bën gomarit Okej, dhe i bëj. pastro pak stallën se shoku e lëshon dhe gomarin një brenda stallës. Qa, Zakonisht gomari që du Mirë, mirë, se do të bëjmë. Ti mu thot agaj, të keqe vllai. Unë se ma zje për mua i shtriu një futja një gjumi. Tashi kalojmë te pulat. Është gjë më e thjeshtë. Futeni, jo do i keni të gjithë me radhë. Te pulat dëgjoni ta shpjegoj që nga jashtë s'ka nevojë. Futuni, do shikoni vezët aty. Bëjnë vezë ato gjatë natës. Do merrni vezë, por dy ose tre do i lini gjithmonë, sepse gjejnë vendin ku bëjnë vezët prapë. Mos i merrni asnjëherë të gjitha. Dy tre vezë lëjini. Ato i Ta duhen bëjnë si më prapë të njëjtin vogla, vend. që të shkojnë prapë do bëjnë vezët. Mbasi mblidhni vezët, i keni ushqimin aty, hidhni atë ushqim, ushqim, dy ushqim janë dy lloje ushqimesh. I përzini me njëra tjetrën dhe hidhni kanë një si kanal të vockël prej drase aty që ja u hidhni ushqimin pulate. Edhe kaq, hapni atë zorën e ujit të bëhet pak me ujë aty Po janë me të ujë. urraf ato. Janë të urraf thua. S'ma merr mendja. Me që janë të urraf, ata që bëjnë pulat që kanë dhe gomarin, kanë dhe derin. Okej. Au, jo or burr. Se Dakor, këtë që dakor. Shkëlqy na myte fare. deri është më i thjeshti nga të gjithë. Po s'bën Thjesht merr- sen. Merr një kovë ushqimi edhe nga jashtë dhe një kovë ujë që prap me zorën e ujit Më hapi çezmën. dobët i ke dhënë tre punë. Do i bëj gjitha. Androjna me lopën ne. Do që merren me punën. Jo, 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 jo. Unë i bëj gjitha, s'ka nevojë mi bë këta. Hajde, shikoj. Ja, e ndroj me lopën. Jo, po, kush e do? Jo, O, o, motrani, motrani, hajde shikojeni sa kollaj është deri. Hajde, Androj ta me shpjegoj. lopën. Jo, unë e bëj me bëj pa e parë fare. Ndrojeni me lopën, se është shumë e lehtë. Lopa është më e thjeshtë, pse s'bëni lopën me ç'doni? Jo, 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 jo. O big, o big. A, Se kam e roje. hoq, më duket unë. Ja ku e E keni një lopë. kuriozer. Një aty, dy këtu e keni plot me ushqim. Dhe me kashtë, kashtë pastrimi dhe kashtë ngrënie. E dalloni nga ngjyra vetë. Këtë Elinara, që të pish kafe Elinara dhe të hash mëngjes Elinara dhe pastaj të vish të bësh punët Elinara. Alba. Kaq e thjeshtë është. Lopa. Me e lidh me një. Kaq. A, është i lidhur Meritara? Kush do mi ti këndosh? Zgjidhe nuk të bën asgjë. Lopës. Mos, o ç'a bë ti? Ti zgjidhe kaq. Se sulmon ja unë po frikë. Sa që ka lopë. S'ku e gjetët këtë lopë, kjo tamam lopë kona. Unë të thonë vetës lopë, po kjo kur gjë s'ka ka. Atë hyn. Jo mos ka Në realitet kur gjë s'ka. Kjo teka big lo. Kjo big lopë që ka. Do ta ushqim. Herë ta ushqim. Që ndërkohë ajo han neve të Si kafshon Elinarën? Ti Elinara ecën ngadalë. Ecën Jo, nuk Jo, gjun. kur han ajo se Ja, ka qa han. Qellin duke prekur. Ku të ka ushqimin kjo? Kjo paska, kjo Ky paska. ka qefi. Kjo ka me brownie. Brownie. Ja hedhim ushqimin. Jo. Dëgjoj. Në qoftë se fillon nuk dëgjoj vllai, në qoftë se fillon nuk bindet ndonjëherë, jemi sot shkop të vogël thjesht mbajnë në dorë dhe tërmet më. Për shembull, Kjo lopa, Kuptoj. s'më duket Terezi kjo lopa, Albana. Pa herë tjetër ta kam vetë. Kjo lopa nuk... Lidhe aty, gjej një nga ato kovat e vogla. Po, e gjejmë rregullojmë, okej. Edhe kap një nga ato me kashtë në sfurk. Aty një gjysmë më të plot, edhe ri aty i shkreti nuk dihet. Sa s'na tregon? Ora shi, po shiu lim, Po, futet brenda prap dhe le aty. Mos lagësh. Ushqim për lopën, ku është? Hajde i marrim një që t'japim ushqim se... Hajde, dëgjoj. Suksese me krah të lehta. Mirë se erdhe në fermën time. Albano, po si t'hynë aty kjo lopa? Derisa të mbushet kova plot. Unë dhe mundoj mjelin, po më ke shumë Ja, duket pas e vështirë. intervistat unë e shqyej lopën, theti ku pyesim nga lopa, unë jam lopa vet. Lopa vetë, po, a kjo ma lopë se unë qenka. Po, ku e gjetët këtë lopën? Po, Ma e këtë. po hiqi çizmet para se të futesh në shtëpi dhe mos e dëgjoj. Atë derën kur hyni, hyni, mbyllni derën se ju dalin jashtë. Mos harroni Ku është karroca? Elinara, të gjithë dëgjoj. Po pse se Duhet morë dhe kush të tjetrën rrasa, ti që më t'i marrim dy njëkohësisht? Jo, Bukuroshe. Lëpushe. Oli, ma afroja se e pi vetë se mos e ka larg. O jo, është lëpushe. ka larg. Urdhro? Qa po donë? Dy pula nuk çohen, janë Po, duke po, pjellur me siguri. Dhe ti po i shqetëson. Pulat në dark duhet t'i mblidhni të gjitha dhe rosat e patat i futi futi brenda. Afroja për këtë frikë. Kur e ke frikë ti, imagjino unë. Jo, në 2-3 lej. Po janë të bokta. Verja dhe asaj tjetrës. Jo më mirë kështu, a di qa, hyni pastroni, unë e mashtroj e mbaj. Edhe unë po mundon, unë mundon të t'ja mjell cicat. Pul, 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 pul. Kaq. Ma lenë këtu, Kanë bërë plot, plot kanë bërë me sot. viqit. 10 vezë. Lemi aty, unë, unë aty... Sa shumë ke marrë. Hajde jeta, ku e lash atë tjetrën? Ku e le Ora jam të lu me pulën, se me pulën luhët. Ti e kishe këto se dy kishim. Ane atë lu me knusin. Në një me lopë që i ka. Që kush?